Ngjarja që do të tregoj me lejen e Zotit ka ndodhur në vendet muslimane. Mes të tjerave, protagonisti i ngjarjes thot: "Derisa po vija nga një udhtim i largët, Allahu kishte caktuar që ulësja ime në aeroplan të jetë afër disa të rinjve të shkujdesur, të cilët ishin mjaft të zhurmshëm dhe pothuajse kishin mbuluar ajrin me tym duhani. Nga urtësia e Allahut, aeroplani ishte plotësisht i mbushur dhe nuk mund të ndërroj ulësën time. Përpjekja për t'u larguar nga problemet me anë të gjumit ishte e pamundur. Kur u bën më të zhurmshëm, fillova të lexoj çfarë do nga Kurani butësisht. Pas pak, këtë të rinj filluan të qetësohen. Disa nga ta filluan të lexojnë gazeta, e disa nga ta ra në gjumë. Pa pritmas, me një zë pak më të lartë, njëri nga ta më tha: "Mjaft, mjaft." Mendova se e bezdisa atë për shkak se zërimi ishte pak i ngjirur. Kështu që i kërkova falje dhe vazhdova të lexoj, vetëm sa veshët e mi dëgjonin. E pasha të duke mbajtur kokën me duart e tij, duke mos e zënë vendi. Lëviste shumë. Pastaj ngriu kokën dhe me inat më tha: "Të lutem dalo, nuk mund ta duroj." Pastaj ai u ngrit nga ulësia e tij për pak, për t'u rikthyer prapë që ta përshëndet me selam dhe t'i kërkoj falje. Ishte i qetë. Nuk e dija ç'po ndodhte. Pas pak u kthye përballë meje me lotë në sy duke më thënë: "Për të ri apo më shumë vite, nuk e kam vendosur ballin në tokë. Por as që kam lexuar në një ajet. Gjatë të gjithë muajit jam në këtë udhtim dhe nuk ka vepër të keqe që nuk e kam kryer." Pastaj të pashty duke lexuar Kur'an, dhe e gjithë bota ime u kthye në zymtësi, si dhe zemra më mbush me dëshpërim. E ndjeja sikur dikush po më mbyt mua. E ndjeja se çdo ajet që lexoni të vinte në trupin tim si kamxhik. I thash vetes time se do të zgjas kjo shpërfillje. Ku do të shpije kjo rrugë? Çfarë do të ndodh pas gjithë këtyre marrëzirave? Pastaj shkova në banjë. E dini pse? Më erdhi një nevojë shumë e madhe që të qaj. Unë fola me të rreth teubes, pendimit dhe rikthimit tek Allahu. Unë ndjej i qetë me këtë. Kur ateroi aeroplani, ai më ndaloi dhe u duk sikur donte të rrinte larg shokëve të tij. Ai më pyeti shumë seriozisht: "A mendon se Allahu do ta pranoj pendimin tim?" I thash: "Nëse je i sinqertë dhe serioz në pendimin tënd, atëherë Allahu do t'i falë të gjitha mëkatet e tua." Ai pastaj tha: "Megjithatë, kam bërë shumë gjëra të këqija." I thash: "A nuk e dëgjuar që Allahu thotë: Thuaj, o robërit e mi, të cilët e keni ngarkuar me shumë gabime veten tuaj, mos e humni shpresën ndaj mëshirës së Allahut, pse vërtet Allahu i fal të gjitha mëkatet. Ai është që shumë fal dhe është mëshirues." E pash pastaj duke buzëqeshur me gëzim, si të sytë ju mbushën me lotë. Pastaj më përshëndeti dhe shkoi, i lartësuar qoftë Allahu. Pavarësisht sa e madhe është e keqja dhe mëkati i njeriut, në zemrën e tij ka një farë të mirësisë. Sikur të arrinim ta mbillnim, ajo do të rritej dhe do të bëhet frut në dashtë Allahu. Kjo farë mirësisë gjithmonë lufton në zemrën e njeriut, edhe nëse është e mbështjellur me një stres të tekave dhe dëshirave. Kur Allahu dëshiron të mirën e robit të tij, ai bën që drita e udhëzimit të ndriçojë në zemrën e tij dhe udhëzon atë në rrugën e atyre që janë të udhëzuar. Allahu thotë në Kur'an: "Atë që Allahu dëshiron ta udhëzojë, i zgjeron zemrën për të pranuar Islamin. Atë që dëshiron ta lërë të humbur, zemra e tij ia bën shumë të ngushtë, sikur të ngjitej në qiell."